Voice është një shkollë. Një shkollë që t'jep shumë, përveç zërit që ta formon dhe merr shumë njohuri nga ana muzikës, mendoj se këtu luan shumë rol dhe personaliteti i çdo njërit prej nesh. Kjo këngë është shumë ndryshe nga gjithë këngët që un kam këndu në gjithë koncertet që kam marr pjesë. Dhe është ndryshe nga ajo çka un jam mësuar të bëj, ndryshe nga një balad që un kam munduar gjithmonë. Për të bërë subscribe në kanalin ton, klikoni këtu.